Për rreth 2 orë në bashkëbisedim me gazetarët, Edirama heshti me ndryshimet në qeveri që kishte bërë gati. Me të mbaruar konferencën për shtyp të fund vitit, njoftoi në Twitter largimin e Gent Sakës nga Ministria e Jashtme. Drejtimin e diplomacisë shqiptare ka vendosur t'ia besojë Olta Gjaçkës. Pas një periudhe intensive pune në kryesimin OSBE-s, si edhe punës së madhe me përkushtime profesionalizëm të Gent Sakajt si ministër në detyrë, ky është momenti për t'ia kaluar bashkërisht stafetën Olta Gjaçkës, që të kryejë detyrën e ministres për Europën dhe punët e jashtme. Vendin e Gjaçkës në Ministrinë e Mbrojtjes do ta marrë Niko Peleshi, që rikthehet kështu në qeveri, ku më parë ka mbajtur detyrën e zëvendës kryeministrit dhe atë të ministrit të bujqësisë, ndërsa Sakaj rikthehet në kabinetin e Ramës. Dua ta falenderoj me mirënjohje Gentin, jo vetëm për dinjitetin në kryerjen e detyrës së deri sotme, por edhe për gatishmërinë e plot për të vijuar përpjekjen e përbashkët, duke u rikthyer në kabinetin e kryeministrit. Ndërkohë, Niko Peleshi do të drejtojë Ministrinë e Mbrojtjes. Vet Gent Sakaj sqaroi se ka dhënë dorëheqje të parevokueshme nga Ministria e Jashtme dhe lidh largimin e tij me afrimin e zgjedhjeve. Pas përfundimit me shumë sukses të kryesisë së OSBE-s, hapjes së negociatave për antarësimin në BE, punës së jashtëzakonshme për të siguruar një ulse në Këshillin e Sigurimit për vitin 2022-2023, zbatimit të një sër masash të pashembullta për ngritjen e faktorit shqiptar në Ballkanin Perëndimor, si dhe duke qenë se Shqipëria është në prag fushate zgjedhore, ku unë nuk synoj të angazhohem në asnjë cilësi, konsideroj që kapitulli i shërbimit tim në krye të diplomacisë shqiptare është i përfunduar. I vrullshëm ishte edhe reagimi ambasadorës amerikane, që përmes 3 postimeve mirëpriti këtë lëvizje në qeveri. Njëkohësisht me Jurikim, edhe Lulzim Basha komentoi me ironi në mediat sociale kalimin e Olta Gjaçkës në krye të diplomacisë, por më pas postimi i tij u fshi nga profili i kryedemokratit.